Dhjetëra qytetarë të revoltuar protestuan para qeverisë me kërkesa urgjente për menaxhimin e problemit me ajrin e ndotur. Thuaj se çdo prindër pjesëmarrës në protest me vete kishte marrë edhe fëmijët, por të mbrojtur me gaz maska. Në pankartat e protestuesve kishte ultimatume për zgjidhjen e problemit të ndotjes dhe alarmim për kërcënimin e shëndetit të qytetarëve. Protestuesit duan ajër dhe duan masa konkrete nga qeveria për mbrojtjen e kategorive të ndjeshme të qytetarve dhe masa urgjente për uljen e nivelit të ndotjes. Situata është alarmante, duhet urgjentisht të merren masa serioze. Spitalet e qytetit janë përplot, grimcat PM10 dhe ato të azotit që i lëshon dizeli gjithandej. Situata është katastrofale, do e mos duhet të ndërmerë diçka. Qytetarët që ishin organizuar në rrjetet sociale nuk ishin të shumtë në numër, por mesazhet i kishin të qarta. Sot jam këtu, protestoj për ajër. S'ka ajër, s'kam ku të marr frym, marr helm, marr toksine, marr plastika, marr kemikale, edhe gjithçka të keqe që ekziston. Veç gjë të mirë, edhe ajër të pastër nuk marr. Kam dalë si një student dhe apeloj të gjithë studentët, sidomos ato shqiptarë, të marrin pjesë në këta protesta, se është për të mirën tonë. Një prej protestuesve i thotë qeverisë që fajin për ndotjen ta kërkoj tek vetvetja, e jo tek qytetarët, pasi që po të kishin qytetarët standard më të lartë, nuk do të ngroheshin me dru dhe nuk do të vozisnin makina që lëshojnë gazra helmuese. Një prej masave më afatgjate do të ishte përmirësimi i standardit të qytetarëve. Shumë më pak qytetarë do të ngroheshin me dru, pasi do të kishin mundësi që të ngrohen në sisteme më bashkohore të ngrohjes. Po ashtu do të ishin ndëruar edhe makinat më të reja, pasi do të shfrytëzoheshin makinat që ndotin më pak. Gjithçka sillet rreth standardit të qytetarëve. Qytetarët kërcnuan me protesta të vazhdueshme, nëse nuk shohin aktivitet nga qeveria për pastrimin e ajrit. Në seancën e djeshme, qeveria solli masa urgjente kundër ndotjes së ajrit, ndërsa e shqyrton mundësinë edhe për blerje të pajisjeve për pastrimin e ajrit në përgjithë institucionet publike. U rekomandua që gratë shtatzëna, personat më të moshuar se 60 vjeç, personat me astmë kronike, personat me infarkt të pësuar ose goditje në tru që të lirohen nga puna, të ricaktohet orari i punës për ata të cilët punojnë në ambient të hapur, prej orës 11 deri në orën 17, të ndalohen ndeshje sportive dhe manifestimet e tjera në ambient të hapur.